Zgjidh edhe me përmbush kërkesën e amerikane për përçuesin e gazit në për territor të Kosovës, me qenë tash të sakt. Gaz përçuesin. Po, që ajo është e para. LNG, po. Për me i lidh me vende tjera, ku ti fiton pare pi qasaj si shtet. E na, a marrim Ti s'ki gaz? nevoj, ti mundesh me vendos si vend, apo don gaz për industri, a jo. Ama përçusin, gaz përçusin, mundesh me e Zoti bo. Kurti nuk e nal. Jo, ka dalë, kush nuk ka e dalë, nal? se s'po din, ka dalë, se po ti nal, po, oj, ma, dje, unë për s'po qus folim nuk e për nal. menç, unë se pesho që i ka kap nervoza diçka, jo, duhet mu gasifiku kejt Kosova, e kjo ajo s'kushton, kurkur s'po thot që ato, kurkur ajo s'është as kërkes, e as opozita përbes nuk po thot duhet mu bo gasifikimi i shtëpive në Kosovë. Duhet me qenë sakt me pas çka po kërkojnë amerikanët, mu ul me fol me ta, me thonë qëto e bojmë, Qa? muj me e përdor për industri, për ekonomi, do me thonë për një pjesë të ekonomisë të Një pjesë, madhe. po, asnjëherë nuk është në ekskluzivitet. Tjetra, me hym partneritet me ta për qitë projektin që është me gasifiku linjitin, diçka që Kosova ka bo para 50 vjetëve, na i kemi bo atë sen, si Mi po Kosovë, shumë, po më shkruaj njërit që ka jo, punu inxhinier apo, atë. Është edhe me proces ndërtu tepër një i komplikuar. termocentral 3, që neve ka me na u dasht. Ulesh diskuta, do me thonë, kur te, ka aty në meny, Ka alternativa ka shumë, ndryshme. po, edhe Kosova me fitu, edhe me qenë me vetën e vet, se manin men, Kosova ekziston veç me perëndimin. Iler, po lutem. Veç me orbitën unë të perëndimore. ndëgjova. Që kjo është që unë e fal, as pja u jap po. A mo këta i lirë, kujt këta po don? mendojnë Me shumë, ndëgju që qysh nuk po del, mendojnë qysh që dilet ju pi si qësaj mund me i thonë jo një situate. projektit madh amerikan edhe me vazhdu me Amerikë. Këta këtu Lutem. pe flosin. Po, pse? Sepse Me qito ne, që i thash unë, cili është Pse synimi? ajo zoja po Lutem, detyrohet që veç lem të me kry. lut Po, këna. të lutem, unë nuk lutem. shoh video me Lutem, ma veç të kry. Për gasin. Jo, s'po na, ajo nuk na lut. Pse? Video. Sepse na jemi vetëm 1.5 milion Shqipe po e banorë. kërkon po e kërkon për gazin Ta një video jo, i të Lendera. vogël na. Nuk është që kanë me na shit me Gjithsesi neve gaz. Po ne ka na kalon trajektoria. Transmisioni i gazit. Sepse ne jemi 1.5 milion dhe sepse na nuk jemi të varën pi gazit rus. Synimi strategjik amerikan është mi largu shtetet pi gazit rus. Na s'kemi ish gaz rus. Po vonë për Për që ata nuk ka problem Kosova. E për Hamoviqit, a vonë? Po nuk o, o gazi rus bre. Jo, po, a është Hamoviqi me Rusi? Se di, Që a po e blej din për ti? ti po dit? A e din ti? A është? 100%. Qa Që kanë bu bukën që qeverit e kalume? 100%. Qeverit e kalume, pi kujt e kanë ble? Pi Brazilit Pe a? Rusisë. Pi Brazilit e kanë ble a? Pa Jo, to për Tunguzis. Pa ti në Tunguzis valla e kanë Pe ble. Tunguzis. Sa a menove pi Serbisa? O ti, o krenar. Tash ju gjithmonë, shiko me vetë boksin që ja keni kthy mu krahasu me qeveritë e kalume, o keq po juve. Që ju keni thonë 20 vjet shkatërrim. Kur të bën akuza, Tash po krahasoheni me ta. kur të bën akuza pa Kanë ble edhe sens, këta, ti po u kanë ble edhe këta kur për të bën Serbi. akuza pa sens, mas ne Jo, na i jo, jo. detyron.